Mañana no voy a ningún... Es difícil, díganlo, a ver. Mañana voy a ir a ningún lado con vos. Debe estar lloriqueando por los rincones preguntándole a todo el mundo qué hizo mal para que yo le hice, para que yo... ¡Pare! Para que yo... ¡Me hace reír, boludo! ¡Me está botando el culo! A ver, esta vez no voy a decir nada, no voy a abrir la boca. Y aparte lo que hagan ustedes es de mi menor importancia. Sí, yo me estoy trazando a su hija. ¿Qué? Ah, bueno. Parece que la profesora Costa se olvida que hay otra clase después de la de ella. ¡Epa! ¿Qué quieres? Que me saques de la hora de inglés. ¿Por qué? Porque tengo una prueba y no sé nada. Pablo, relájate y terminé el examen. Además, Simón se la debe estar encarando ahora. ¿Qué? ¿Por qué tendría que hacerte ese favor? Porque sos un chanta y porque yo a cambio hago cualquier cosa. Decime, ¿qué querés saber? ¿Cualquier cosa? Sí, hablé con él. Me dijo que se le iba a alimentar. ¿Pero por qué no me avisaste, carajo? Ay, ¿lo que haces acá? Si te ven, te van a matar. Te mentí. ¿Ah, sí? Sí, no pude dormir toda la noche, quiero... Quiero contarte la verdad. Sharpis locu. Ah, cinca diegur fare. Mă duhet diçka më fort. Mă duhet diçka më fort. Është pikërisht momenti për kurin e ri Power Gen. Me informun të re tani 20% më i fuqishëm. Edhe një pikë e vetme është faqe forca një spatull pastruese. Ja pra si kur i ri, heq stresat e ndyrës pas një mundim. E jashtë zakonshme. Fuqie e jashtë zakonshme. Kur i ri Power Gen më i fuqishëm se kur. Cilësi nga Henkel. Çfarë ngjyra është ndezura? Kjo ndjesi butësie e kashmirit. Po flokët e mi. Edhe flokët e tu mund të ngjajnë si kashmir, me paletë deluxe të re, me proteina të çmuara kashmiri për një përkujdesje të veçantë. Jep një ngjyrë sensuale dhe një shkëlqim njoshës. Paletë deluxe e re me kashmir, Schwarzkopf, përkujdesje profesionale për flokët tuaj. Tani, restoranti juaj i preferuar. Ndodhet fare pranë qendrës së Tiranës. Royal Twin Towers, kulla numër 1. Një restorant ndryshe. Royal. Në katin e tretë, me një pamje mahnitse, mund të shijoni një drek apo darkë të mrekullueshme. Royal. Këtu do të gjeni atë shije që ju kishte munguar për shumë kohë, dhe shërbimin që të bën të ndihesh mbret. Royal. Restoranti i mbretërisë suaj. Jeni duke ndjekur 2020, emisioni për i afshëm i ndjekur në Shqipëri, Kosovë, Europë dhe SBA. 2020, një shikim i qartë rreth asaj që na rrethon. Të nderuar miq, mirëmbrëma, takojmë përsëri 2020 si çdo ditë të njëjtë. Ju falenderoj që nga krau djallë është dhënë temë emisioni me shikuar. Sot kam të ftuar dy deputet demokrat, Bojarni Shanin dhe Aleksandër Livere, pikërisht për të diskutuar se çfarë ka ndodhur këtë javë dhe çfarë pritet të ndodhë në javën që vjen. Natyrisht që ata që sado pak ndjekin politikën, por ata që nuk duan të ndjekin politikën, por që dashje pa dashje shikojnë lajmet apo gazetat, kanë vënë re që ka shenja që reforma do të fillojnë dhe do të fillojë mirë me shkarkimin e prokurorit Sallaku, por gjithkusht një qytetar i pavarur, gazetar, se dhe unë ka drejt pyesi, pse tani, pse jo
më parë pse ka kaluar 7 muaj, Sollaku duhet të ishte shkarkuar më parë. Është e thjeshtë. Perëndimorët, jo vetëm evropianët, edhe amerikanët kanë theksuar se Shqipëria në ndërtimin e zotit Tano ka qenë nga vendet me korrupsion më të madh. Dhe çuditërisht, habi asnjë ministër i asaj qeverie nuk është dënuar. Dhe që këtu fillon shkarkimi i avash të i zotit Sollaku. I pari që hodhi akuzat publike ndaj tij ishte zoti Nishani në rolin e zëdhënësit të grupit parlamentar. Se tani po shpikën dhe emrimet që si kemi njohur më parë, megjithatë pse nuk u bë kjo deklaratë më parë? Pyetja e normale, por që unë besoj që është lehtësisht e kuptueshme. Duke qenë që asgjë s'është e paragjykuar, duke qenë që asgjë s'është individuale, por është thjesht për shkak të raporteve institucionale dhe analizave dhe konkluzioneve të mbritura për shkak të analizës. Mbi bazën e funksionimit të institucioneve, mbi bazën e plotësimit të detyrimeve kushtetuese dhe ligjore, që institucionet kanë në përmbushje të misionet tyre konkretisht të prokurorisë së përgjithshme, në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, natyrisht që kjo maxhorancë parlamentare kishte kohë për dhe kishte nevojë për të marrë informacionet, për të verifikuar informacionet dhe për të arritur pastaj në konkluzionin që vërtet ky segment apo ky segment brenda prokurorisë, këtij institucioni kaq të rëndësishëm dhe të domosdoshëm për të qenë efikas në luftën kundër korrupsionit. Megjithatë, ishte i domosdoshëm. Prap 7 muaj është shumë. Kam parasysh që shqiptarët mund ta ndajnë këtë mendim me mua që vjen një administratë re. Vjen lideri Berisha rikthehet në pushtet dhe dihet që në të shumtë shqiptarët, jo vetëm krau djathtë, por edhe të majtë dinë që Berisha njihet për luftën ndaj korrupsionit. Dhe në qoftë se grupimi juaj fitoi zgjedhjet, ishte pikërisht se shqiptarët patën besim se do të fillojë të goditet korrupsioni në Berishën. Dhe unë kam drejtë të them, pse kaq vonë? Unë nuk e di që unë kam parasysh përpara vizitës në New York të liderit tuaj u theksua që do të kërkoje shkarkimin i Sollakut. Apo gaboj? Unë mendoj që nuk është vonë për më mirë vonë se kur reform në sistemin e drejtësisë. Pastaj duke pas parasysh edhe vonesën e rotacionit politik realisht. Dihen vonesat e shkaktuara nga segmentet e ish majorancës, të cilët për hir të vërtetës edhe sot nuk e kanë pranuar që janë në opozitë. Dhe deri në fillim shtatorit ideja e tyre ishte 70-70, ndërkohë që fitore rajon ka qenë fitore e pastër dhe fitore me rezerva. Pavarësisht manipulimeve që janë bërë, ne përsëri jemi fitues të zgjedhjeve. Gjithsesi mendoj që ka qenë edhe një periudhë që prokurori i përgjithshëm dhe ky institucion ka pasur mundësi për treguar një farë vullneti që mund të mbështesë luftën ndaj korrupsionit. Po, për të mbështetur si thosh qendrimin dhe vullnetin e ri politik të kësaj majorancë tre në luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe trafiqeve. Kështu që mbasi ka qenë mendoj edhe një periudhë testimi. Pavarësisht se ne kemi dhënë sinjale që kur ishim në opozitë, jo vetëm për prokurorin, por gjithë institucionet që nuk po luftonin korrupsionin dhe ky nuk kishte thjesht mendimi jon, por kjo është e shkruar në të gjithë raportet ndërkombëtare, megjithatë në momentin që vjen në pushtet, natyrisht, duke qenë nga pozita e pushtetit, shikon edhe funksionimin e institucioneve. Prokuroria është institucion kushtetues dhe mendoj që ka qenë edhe një periudhë testimi, por që rezultoi që është po ajo prokuroria e përgjithshme me po atë prokuror që nuk kanë vullnet për të luftuar kundër krimit të organizuar, korrupsionit dhe gjithë trafiqeve. Pavarësisht vullnetit të majorancës, edhe pse kanë pasur disa rezultate në arrestimin e disa grupeve, edhe pse kanë qenë të rezultate, mendoj që janë pjesë e lidhur me vullnetin politik të majorancës dhe strukturave të tjera, natyrisht e prokuroria ka meritën e vet, por gjithsesi është vërejtur që prokuroria përgjithshme dhe institucioni i prokurorit të përgjithshëm vazhdojnë të punojnë me po atë inerci. Natyrisht që është institucion që është i pavarur dhe do të jetë i pavarur, por pavarësi ku themi pavarësi politike. Dakor. Kur themi pavarësi politike, do të kemi parasysh që të jetë i pavarur edhe nga krimi ose nga grupet kriminale, se po që i njohur, po që i lidhur pastaj nuk është nishani. Çfarë ndodh tani? Si për t'ia shpjegojmë shikuesve me pak fjalë, është thënë që të njëjtën tjetër do të fillojë procedura për ngritjen e komisionit ndërtimor. Sa kohë do të presin shqiptarët që të ekzekutohet ky proces? Ka një kufi kohor apo mund të zgjasi
kam parasysh disa gazeta të mëdha kanë hedhur edhe iden 3 muaj hetimi. Procedurat janë qartë përcaktuara në rregullore në funksionimin e parlamentit. Kemi për ta sqaruar. Kemi një kërkesë për nisjen e procedurave për shkarkimin e drejtuesit të një institucioni të parashikuar nga kushtetuta, siç është prokurori përgjithshëm. Dhe këtu është normal. Parashikuar në nenin 114 të rregullores funksionimit të parlamentit. Kjo kërkesë, e cila duhet paraqitet nga jo më pak se 28 deputet, e motivuar dhe kemi një kërkesë të motivuar, i kalon për gjykim më spari Komisionit të Ligjeve. Komisioni i Ligjeve e merr shqyrtim kërkesën e 20 deputetëve, që në rastin konkret janë 33 deputet. Ata votuan 6-6 në deputet. Dhe ja paraqet seancës plenare. Dhe seanca plenare gjykon për nisjen e procedurave. Është Komisioni i Ligjeve tani, i cili do t'ja paraqesë seancës plenare raportin e tij, pasi të ketë dëgjuar në rast se ka dëshirë për t'u paraqitur personit ndaj të cilit është kërkuar procedura e shkarkimit, në rastin konkret prokurori i përgjithshëm, dhe seanca plenare vendos për ngritjen apo për mos ngritjen e komisionit hetimor, i cili do të hetojë mbi të gjitha ato pretendime që ky grup deputetësh ka parashtruar. Koha në rast se dikush e keq përdor atë që parashikohet në ligjin për ngritjen e komisionit hetimor, kjo është çështje tyre. Kur thuhet 90 ditë është afati maksimal. Afati pra për te 90 ditëve nuk ka mundësi një komision hetimor të ushtrojë veprimtarin e tij. Shkarkimi pra, mund të kryhet. Deadline-i është 90. Mund të kryhet shkarkimi pa vërë hetimi? Absolutisht do të ketë hetim. Është procedurë e kërkuar dhe ne do të respektojmë të gjitha procedurat ligjore duke shfrytzuar të drejtat që kemi neve si organ ligjvënës. Ne kemi të drejtën të ushtrojmë hetimin, duke respektuar në mënyrë skrupuloze të gjitha ato që ka parashikon rregulloria e funksionimit të komisionit hetimor. Hetimi mund të dalë me dy raporte, mund ndodhi kjo? Kemi, kam parasysh hetimet e kaluara. Mund të ndodhi, normalisht të bazuar në rregulloren, majorancën në komision do ta ketë grupimi politik që kërkon hetimin, në këtë rast Partia Demokratike do të ketë majorancën në komision hetimor. Mund të dilet me dy raporte, normalisht do të votohet në parlament. Ne kemi majorancën, kemi votat, kështu që raporti i cili do të përgatitet nga komisioni hetimor parlamentar dhe nga deputetët e djathtë do marr votat në parlament konform kushtetutës, rregulloreve dhe ligjeve në fuqi do të shkojë presidentit, i cili do ta shqyrtojë dhe besojmë që do të zbatoj kushtetutën për zoti Papa, mund të dilet edhe me një konkluzion tjetër nga hetimi, kam parasysh që shumë vende evropiane por dhe Amerika që prokurori është pjesë e ekzekutivit. Në SBA thjesht ministri, sekretari i drejtësisë është dhe prokuror. Mund të ishte mirë që Shqipërinë prokuroria të ishte pjesë e ekzekutivit pikërisht për të mos pasur edhe në mundësinë e një rotacioni mbas 8 viteve ose mbas 4 viteve, mos të vim përsëri në këtë lloj përplasje. Si do të ishte mirë për Shqipërinë? Kjo është një çështje që i takon është thellë si ide që në fillim analizë dhe ndoshta një reforme më të thellë në institucionin e prokurorisë. Tani jemi përballë një fakti tjetër dhe një raporti tjetër. Ka disa akuzat të drejtë për drejta që një grup deputetësh të majorancës parlamentare i kanë drejtuar prokurorit përgjithshëm, bazuar mbi fakte, bazuar mbi dosje, bazuar mbi çështje konkrete. Dhe gjykimi ato akuza janë thjesht akuza për shkarkim. Nëse i hyet në dyra akuzave, aty ka probleme të thella me vendimin tim. Ne mbetemi brenda hapësirës dhe të drejtës kushtetuese që ne kemi, nuk dalim jashtë drejtës tonë. Por të drejtën tonë do ta ushtrojmë deri në fund. Dhe drejta jonë është hetimi mbi ato që neve si kemi si indicio dhe mbi fakte, me dosje, thash dhe njërë për çështje konkrete. Unë do të, me që bëtë pyetjen, do të them pak më përpara tek pyetja juaj. Unë gjykoj që këtu raporti nuk është thjesht me qytetarët shqiptarë se a do të kemi një raport apo do të kemi dy raporte të paraqitur nga grupi. Teknikisht mund të ndodhë. Mund të ndodhë teknikisht, por nuk është ky problemi thelbësor për mua. Qytetarët shqiptarë unë besoj se nuk kanë asnjë lloj dyshimi që krimi i organizuar në këtë vend ka bërë ligjin deri më sot. Kriminalët të përfshirë në krimin organizuar me bazat forta politik të mbrojtjes politike dhe me ndikim në fushën e krimit ekonomik kanë ndikuar në jetën e përditshme shoqërore, sociale dhe ekonomike të shqiptarëve. Vetë prokurori i përgjithshëm pati kurajon dhe tha para pak ditësh që unë pija kafe në një kafene ku pak tavolina më lartë
larg pinin kafe kriminalet më të kërkuar të këtij vendi. Pra ky prokuror i përgjithshëm gjatë gjithë kësaj kohe nuk ka marrë guximin për të ushtruar detyrimin e tij kushtetues për të kërkuar të paktën arrestimin dhe hetimin e këtyre personave. Nuk është rasti i vetëm. Pra sot ka një raport krahi qytetarëve. Unë jam i sigurt që nuk ka shqiptar sot që të mos jetë i shqetësuar për vrasjet dhe ekzekutimet e tipit mafios që janë bërë të biznesmenve me një qëllim të vetëm, për t'i eliminuar ata nga fusha e konkurrencës në biznes. Unë jam i bindur që jo vetëm kjo është dhe korrupsioni i madh i pushtetarëve, njerëz që nuk ka asnjë shqiptar që të mos jetë i shqetësuar dhe të jetë kundër dhe të jetë pro dënimit të gjithë atyre individëve të cilët në mënyrë të dhunshme kanë rrëmbyer dhe kanë trafikuar vajza të shqiptarëve. Pra të gjitha këto çështje, kjo është e qartë, shqiptarët duan të dinë do shkarkohet dhe kur do shkarkohet ky prokuror që është bërë pengesë në ecurinë e luftës ndaj korrupsionit. Kjo është kryesorja. Siç e tha edhe zoti Nishani, ne gjithçka e kryejmë në përputhje me kushtet. Votat janë me 50 plus 1 për të sqaruar me shikues dhe është krye. Sa vota duhen për shkarkuar prokurorin në përgjithësi në parlament? Nuk është fare problem, duhet 50 plus 1 të pranishme. Nuk përbën problem. Problem edhe një herë për shqiptarët kanë e din situatën në Shqipëri dhe janë të ndërgjeshëm për një situatë tepër të rëndë. Janë të ndërgjeshëm që shqiptarët ja kanë deleguar votën ju. Pikrisht. Pra këtu janë ajo ngjeret në parlament pikrisht për këtë. Vota është dhënë për luftën e korrupsionit. Dash raportin ndaj qytetarëve shqiptar. Loja është në tavolinën tuaj. Tani edhe një zoti Papa. Prap ngelen me këtë që jeni vonë. Parlamentarët janë të detyruar ky komision e timor dhe është i detyruar që të paraqesë dhe të vërtetojë dosje që është prova përpara shqiptarëve, përpara opinionit publik. Të gjitha ato pretendime që kanë këta deputet sot. Në momentin që provohen, natyrisht që nuk ka më vend për diskutuar. Kjo mund ta lexoj prokurorët të japë dorëheqje. Teknikisht duhet ishte një akt i kryer më parë, besoj se tani është vonë. Është një akt. A tregon kjo shenjën e fillimit real të reformave premtuara nga grupimi juaj? I hapet rrugë për hapjes reformës. Realisht ne që nga fillimi i shtatorit, kur është mbledhur parlamenti dhe është krijuar qeveria, jemi në një proces të reformës. Kuptohet që Shqipëria pas 8 vitesh këtë qeverisi nga Partia Socialiste, ka shumë probleme, qoftë në fushën ekonomike, qoftë në fushën sociale, qoftë në fushën politike, të cilat ne po përpiqemi që ti menaxhojmë gradualisht. Dhe natyrisht që kanë filluar të jepen rezultatet e para të reformave. Si, për shembull ku? Problemi kryesor për majorancën, dhe jo vetëm për majorancën, por për gjithë shoqërinë shqiptare, është lufta pa kompromis me tolerancë zero kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe trafikut të të gjitha llojeve. Me zotin Nishanin jemi antar të delegacionit parlamentar shqiptar në Asamblenë Parlamentare Shqiptare. Do dalta ajo. Dhe nuk ka takim ndërkombëtar që nuk diskutohet ky problem. Dhe komuniteti ndërkombëtar që ka përfaqësuesit e tyre në Shqipëri, që ka 15 vjet që taksa pagusit perëndimor monitorojnë investimeve tyre në Shqipëri, edhe nëpërmjet monitorimit e njohin dhe din situatën dhe vënë re ndryshimet që po ndodhin sidomos në këtë fushë. Natyrisht pastaj janë reformat në fushën ekonomike, në fushën fiskale, është një ndryshim sinata me ditën, mbledhja e tatim taksave, është një ndryshim sinata me ditën sistemi doganave. Reforma në administratë është në proces. Reforma e sistemit e drejtësisë është në proces. Në shërbimin e huaj diplomatik dhe në gjitha shërbimet tjera që kanë të bëjnë direkt me të ardhmen e Shqipërisë dhe natyrisht me jetesën e qytetarëve. E përsërisje, reformat kanë një kosto të caktuar, duan kohën e vet, por jam absolutisht i bindur që shqiptarët na kanë votuar për reforma dhe na mirë kuptojnë për kryerjen e këtyre reformave. Si është pritur nga votuesit tuaj, nga elektoratit tuaj, pikrisht ky veprim? A funksionon grupimi juaj si përpara trekorikut, apo po shkojmë drejt një partie elektorale? Nishani, të dy jeni tek dega e Tiranës, keni qenë sekretar për publikun, e jeni prapë, në mos gaboj, ju sekretar për Tiranën. Nuk është mai fluks që ka qenë para trekorikut në selinë e partisë tuaj, normale, në base e normale. Po shkon grupimi juaj drejt një forcë elektorale, apo të qenit në pozitë ndryshon shumë nga të qenit në pozitë. Fillimisht me pastaj me shumë. Normalisht partit në sisteme demokratike shkojnë drejt funksionimit elektoral. Është e vërtet që tek partia demokratike dhe tek dega Tiranës nuk është ai fluks
njerëzisht. Natyrisht një pjesë e drejtuesve të Partisë Demokratike, si nivel qendror ashtu edhe nivel lokal, kanë kaluar në ekzekutiv, një pjesë deputet. Kështu që edhe për sa i përket okupimit me punë, nuk janë më punojës zyrtarë së drejtues të Partisë Demokratike. Por, ne jemi përpjekur që të jemi në kontakte me elektoratin, qoftë deputetet në zonat e tyre elektorale, qoftë drejtuesit, sipas kohës dhe mundësive. Realisht është krijuar ndoshta një standby me strukturat e Partisë Demokratike, por ka qenë ndoshta e justifikuar. Në opozitë duket diçka tjetër, sepse jemi të gjithë të angazhuar me. Në çonse mund ta bëj një pyetje sa antar ka Partia Demokratike në Tiranë? Ka shifra? PS-ja thot që ka 6000 nga ana vet. Ne kemi një organizim pak më ndryshme nga Partia Socialiste. Partia Socialiste ka organizimin vetëm mbi bazën e qytetit të Tiranës dhe rrethin, pra ku parashikohen komunat, fshatrat e rreth Tiranës, i kanë organizimin, ka jashtë kësaj strukture me strukturën vete. Ne Dega Tiranës, Partisë Demokratike përfshin Bashkinë e Tiranës, komunat përfshin Bashkinë e Kamzës dhe Bashkinë e Vorës. Pra është diçka shumë më e gjerë në territor dhe ne kemi rreth 12500 antar të regjistruar me tesë si Dega Tiranës. Bashkë me rrethin. Për një shikues të thoshte që 6000 ka gjithsej PS-ja, 12000 pak për një qytet 500000. Pra po shkojmë drejt asaj elektorale. Janë me mira që votojnë për PD-n, por nuk e kanë atë kartonin e tesë, nuk e di si funksionon. Mase s'na takon që gjykojmë shifrat e PS-s, po. Shifrat janë ato që natyrisht tani zoti nisi. Mbaj mend në 90-ën kanë qenë 25000 komunistë në Tiranë, e mbaj mend kur kanë hyrë njerëzit në ambasadë, është tek thënë. Tani janë 6000 diçka e tillë. Megjithëse me shifrat dhe abuzohet. Është natyrshme që në Shqipëri në një sistem tillë nuk mund të ketë më parti ideologjike. Shkohet dhe do shkohet drejt partive elektorale. Natyrisht do të ruhet gjithmonë fizionomia dhe karakteristikat e një vendi të veçantë, mentaliteti, shoqërisë. Dy grupime duam apo s'duam ne ndarje dy grupimeve mbetet. Eksperiencat në radhë. Për të plotësuar pak edhe atë që tha zoti Biberaj edhe pyetjen që bët juve. Ka një ndryshim dhe normal që të ketë një ndryshim nga mënyra e dinamikës dhe e prezantimit të strukturës në kohën kur jeni në opozitë, në kohën kur jeni në pushtet. Gjatë kohës që jeni në opozitë, ke të vetmën trup organizative dhe paraqitje politike është struktura e partisë. Pra, të gjitha qendrimet politike. Ja, grupin parlamentare ke edhe në opozitë. Dakor, por jeni në opozitë. Përfshirë, natyrisht. Por ama vendimet kryesisht merren politikisht, dhe gjykohen politikisht, dhe bëhen në emër të partisë, dhe bëhen nga selia e partisë. Dhe prandaj gjatë kohës që Partia Demokratike ishte në opozitë, qendrimet kryesore dhe aktiviteti kryesor ishte tek selia e partisë. Në momentin që vjen në pushtet, natyrisht tani fizionomia e partisë zhvendoset në qeverisje. Zhvendoset tek qeveria, tek grupi parlamentar i saj, tek komisionet parlamentare. Dhe natyrisht tashmë fizionomia e partisë apo detyrimet marrë një dimension shumë më të gjerë, nuk je më detyrues vetëm brenda atij numri njerëzve të cilët janë antar partie apo ata që të mbështesin, por je shumë më gjerë, do të ketë detyrime ndaj qytetarëve të gjithë Shqipërisë. Prandaj aktiviteti kryesor dhe prezantimi i platformës politike, i veprimtarisë politike është tek qeveria, është tek parlamenti. Por unë i siguroj që nuk ka vend për panik, le themi, që ose për shkreje, nuk ka asnjë lloj shkreje totale. Unë u siguroj që së bashku me zotin Biberaj këtu në emisionin tuaj po vim nga selia e Partisë Demokratike, ku kemi pasur dhe ka takime të përditshme atje. Normalisht. Është sekretariati i Degës Tiranës, tek selia qendrore ka sekretarët të cilët vinë, ushtrojnë pa lënë më një anë dhe pa më huar pasaj aktivitetin e deputetëve që përmendi zoti Biberaj, që kanë aktivitet, pritjet, përcjelljet përditshme. Pak ndërprerje publicitare për të kthyer përsëri në studio me deputetët Nishani dhe Biberaj të Partisë Demokratike. Restoranti juaj i preferuar ndodhet fare pranë qendrës së Tiranës. Twin Towers, kulla numër 1. Një restorant ndryshe. Në katin e tretë, me një pamje mahnitse, mund të shijoni një drek apo darkë të mrekullueshme.
Royal. Këtu do të gjeni atë shije që ju kishte munguar për shumë kohë dhe shërbimin që të bën të ndihesh mbret. Royal, restoranti i mbretërisë suaj. Jemi kthyer përsëri në studio, jeni duke ndjekur 20-20, me mua janë Nishani dhe Biberi, dy deputet të Partisë Demokratike, grupimit që drejton majorancën, të cilët janë dhe antarë të delegacionit tonë në Strasburg. Dhe në qoftë se ju kujtohet, e kemi theksuar dhe këtu, por dhe në disa pak mediat djatha, është shkruar për rezolutën e Strasburgut, ku thuhet qartë prerë që krimet e komunizmit të trajtohen si krimet e nazizmit. Ndërkohë, si që thotë Biberi pak më parë, se tynim studio, një rezolutë e re ndaj korrupsionit. Pra, kur Strasburgu ngre me forcë pikërisht këto dy probleme, çdo të bëj kuvendi ynë. Dhe kur Strasburgu përsërit dhe njërë akuzat ndaj asaj sistemi monstruoz, kur Berlusconi nga Italia ka qenë shumë i ashpër me ish komunistët italianë, të cilët me ish komunistët me partinë e punës shqiptare kanë gjerë në gjilorë, po tek ne, a do të ketë parlamenti një rezolutë dhe të jemi të qartë që nuk do të ketë akmari e revansh, po të paktën të pranohet faj, ja të sistemi 50-veçar, sepse, ja rikujtoj dhe njërë shikuës vetan, edhe diktatori Hoxha, teknikisht, akoma ka dekoratët e erojt punës socialiste, apo erojt popullë. Realisht, si që përmendet edhe ju, në muajin janar, që është edhe sesioni parë vjetor i Asamblesë Parlamentare e Shitit të Europës, është miratuar një rezolut që bën fjalë për domosdoshmërinë e dënimit të krimeve të sistemeve totalitare komuniste. Ka qenë një material i përgatitur nga një deputet suedez, i cili ka punuar për rreth një vit, ka vizituar vende të ndryshme që kanë vujtur sistemin komunist, ka pasur takime me shoqatat përsekuturish, me autoritete zyrtare, autoritete historike, etj. Etj. Dhe ka përgatitur atë material që u miratuar në sesionin e muajit janar. Ne sa po jemi këtyr nga Strasburgu, duke pas parasysh edhe antarësin ton në Këshillin e Europës, antarësi e cila ka dhe obligimet e veta, por duke pas parasysh edhe rëndësin e trajtimit të këti problemi, pasi Shqipëria ka qenë një vënd që ekstremisht ka vujtur sistemin komunist, ne kemi përgatitur bazuar në rregulloren e parlamentit kërkesën për të futur në rendin e ditës. Kërkesa është marrë parasysh nga konferenca e kryetarëve, por për hir të vërtetës ka qenë edhe një periudhë në parlament e papërshtatshme për një debat, pasi ka qenë periudhë që opozita për më shumë se një muaj ka marrë një qendrim bllokues për rreth 2 muaj. Dhe ne realisht kemi dashur dhe dëshirojmë që të bëhet një debat, jo vetëm në parlament, por edhe një debat publik me njerëz që kanë vujtur, me historian, natyrisht edhe institucionet shtetërore, grupimet politike mund të marrin pjesë, në mënyrë që ne pas një debati publik dhe pas një debati parlamentar jo thjesht të miratojmë rezolutën që ka miratuar Këshilli i Evropës, sepse ajo është e obligueshme, por mbase të miratojmë një rezolutë që të jetë më avancuar dhe duke pas parasysh edhe kushtet ose specifikën që ka pasur Shqipëria. Ka pasur sugjerim që të ngrihen komitete kombëtare të përbëra nga ekspertë pavarur, si dhe fillimi fushatave kombëtare për ndërgjegjësimin rreth krimeve të kryera në emër të kësaj ideologjie. Edhe pse në vitet 92-97 nga media, nga televizioni shtetëror asaj kohe, u bë jo pak për të bërë një lloj radiografie ose radioskopie të sistemit të diktaturës, por vitet kalojnë dhe të paktën nga ana historike ndihet që duhet bërë ky lloj sensibilizimi një fushatë kombëtare. Por si që theksuat dhe ju, kur kemi të përbal një opozit që më shumë deskurs nuk është ndimuse, ndërtuse, basë dhe kjo e ka pezmatuar pak. Përveç se ju është kush janë tjetër në delegacion e Strasburgut, ka dhe nga opozita? Po pa tjetër, normal është. Kush është nga para ndi? Është Zoti Kasjot Islami, përfaqësuesi i Partisë Socialiste, Zoti Paskal Milo i Partisë Demokracia Sociale. Nga ata nuk kam dëgjuar në deklaratë. Zonja Laila Përnaska që përfaqëson Partinë Republikane. Dhe Zonja Diana Çuçi përfaqëson Partinë. Duket sikur nga ato zëra nuk kam dëgjuar në një deklaratë. Do të ishte mirë që kjo ka qenë një iniciativë edhe në parlamentin e Evropës, ka qenë një iniciativë e partive djatha, partive popullore.
europiane, antar të grupit cilës është dhe Partia Demokratike dhe përfaqësuesit e Partisë Demokratike. Është e hershme.